Përshëndetje dhe mirë se erdhët miq të Oferta e ditës. Rishihemi përsëri së bashku në ekranin e Premium Channel për cilët e kjur destinacionet më të bukura me paketat më të mira për pushimet tuaja. Një destinacion ditën e sotme do të jetë pikërisht Sharm el Sheikh, aty ku do të keni mundësinë për të shijuar më të bukurën e natyrës të ndërthurur me më të mirën e një resorti. Në këtë rast resorti ynë është Coral Sea Holiday. Ne kemi pasur edhe herë të tjera në Oferta e ditës këtë pamje të mrekullueshme, por gjithashtu edhe këtë ofertë e cila vjen për ju në një eksperiencë të paharrueshme në konceptin all inclusive. Pra gjithçka që do të jetë nevojshme do të jetë e përfshirë në çmim në rast se dëshironi të shijoni pushimet tuaja në Sharm el Sheikh. Coral Sea Holiday është resorti i cili ndodhet në një pozicion tepër të favorshëm, as pak larg nga qyteti i Sharm el Sheikh për të shijuar gjithçka që vetë qyteti përmban, edhe pjesën historike, kulturore, gjithashtu edhe vlerat natyrore, apo gjithashtu unë e di që gjithë secila prej nesh do të mendonte edhe për ato tregje tipike egjiptiane, pse jo për të marrë ndoshta shajet veçanta. Por post kësaj, ndodhet në një pozicion të për të favorshëm edhe nga aeroporti Sharm el Sheikh, pra nuk do të jetë një transfer të gjatë dhe lodhshme nga aeroporti në resort, dhe kjo është një tjetër plus edhe një tjetër favor për sa i përket Coral Sea Holiday, ndërkohë që do të keni mundësinë edhe për të shijuar gjithçka që vetë resorti ofron. Është një strukturë akomoduese, gjigande, në shumë metra katror, e cila do t'ju ofrojë mundësinë për të qëndruar sa më komode dhe sa më komfort në dhomat tuaja, të cilat do të jenë kategori rive të ndryshme, do të kenë taraca apo edhe balkone që do t'ju japin mundësinë për të pasur një panoramë fantastike, por gjithashtu edhe arredimi brenda dhomave nëpërmjet tonaliteteve të tokës do t'ju jap shansin për të qenë sa më të qetë dhe për të ndier sa më të mikpritur. Ndërkohë që do të keni mundësinë për të shijuar edhe kompleksin e pishinave gjigande që duket teksa rrethon të gjithë ambientin ose të gjithë strukturën akomoduese, do të keni mundësinë për të shijuar pishinat, por gjithashtu edhe plazhin privat. Edhe teksa vjen pjesa e plazhit, padyshim ju mund të shijoni plazhin, por keni mundësinë edhe për të shijuar aktivitete të ndryshme të cilat realizohen në detin e kuq. Është një botë fantastike, shumë ngjyrshe dhe e mrekullueshme në nujore, të cilën mund ta eksploroni nëse përfitoni nga scuba diving apo snorkeling apo edhe një sër sportesh në nujore të cilat ofrohen në këtë resort. Do të keni mundësinë që nëpërmjet ndihmës së profesionistëve më të mirë të shijoni botën në nujore, teksa do të jeni me pushimet tuaja all inclusive për të shijuar gjithçka që ofrohet. Pikërisht ky resort ofron edhe ambient veçantë edhe për fëmijët. Aty do të keni mundësinë që të lini ata teksa qëndroni pse jo duke shijuar një koktej apo edhe duke realizuar një prej aktiviteteve të tjera të cilat nuk i merrni dot me vete, kështu që ata do të kenë këndin e tyre për të shijuar qëndrimin, për të zënë miqtëri edhe pse jo për të mësuar aktivitete të tjera dhe për të kaluar koha pa u kuptuar fare dhe pa u kuptuar në asnjë çast për mungesën tuaj. Padyshim nuk do të mungojë edhe pjesa e argëtimit e të gjithë familjes së bashku, sepse teksa bëhet fjalë për parqet ujore dhe rëshqicet, unë asë një moment nuk e ndaj si një zonë për fëmijët. Është një zonë për të kënaqur e gjithë familja, dhe këtë e kanë vërtetuar të gjithë turistët të cilët i kanë vizituar rezortet tona, dhe parqet ujore janë një pjesë tepër e rëndësishme e rezorteve, kështu që do të keni mundësinë së bashku me fëmijët tuaj, por gjithashtu edhe të rriturit, të shijojnë rëshqicet fantastike për të marrë akoma edhe më shumë adrenalinë dhe shpejtësi gjatë ditës. Por padyshim do të keni mundësinë që edhe të shijoni ushqimet fantastike në restorantin kryesor i cili përshtatet shijeve të gjithëve, por gjithashtu edhe restorantet a la carte për të cilë shijen italiane, shijen meksikane, shijen aziatike, por edhe shijen vendase ato egjiptiane. Është një eksperiencë e plotë, e cila shijohet pikërisht në këtë resort me 5 syje, por për më shumë detaje unë do t'ju lënë në shoqërinë e materialit prezantues dhe më pas do të rishihemi përsëri në studio së bashku për detajet teknike të ofertës. Coral Sea Sharm Holiday Resort, i vendosur përballë ngushticave të ishullit Tiranë me pamje panoramike të detit të kuq, meriton secilin nga 5 yjet që disponon. Kur flasim për pushimet në Sharm el Sheikh, ky resort, i arreduar me një shije të hollë dhe mjaft elegante, i ofron të gjitha familjeve një qëndrim të paharrueshëm, relaksi, intimiteti dhe komoditeti. 484 dhomat elegante ju garantojnë një shërbim të personalizuar, akomodim të ngrohtë dhe jetesë me stilit për sa ditë do të qëndroni në këtë vend. Gjithashtu, ofron 13 zona frymëzuese ngrënie të personalizuara për t'ju përshtatur shijeve dhe preferencave tuaja.
Aquaparku i ri në Sharm El Sheikh i jep këtij resorti të bukur, si edhe pushimeve tuaja, emocionet e nevojshme me aktivitete të panumërta emocionuese, rrëshqitse në pishinat e mëdha me shpejtësi dhe shumë opsione të tjera për të përmbushur dëshirat tuaja dhe të vegjëlve për kënaqësi të pafundme. Shijoni kuzhinën egjiptiane në tarracën me pamje nga liqeni që është ndërtuar nga vetë dora e njerëzit në këtë oaz parajse. Ndërsa pijet më të shijshme të zonës mund t'i shijoni pa qenë nevoja të dilni jashtë këtij resorti. Tek baret në zonën e brendshme dhe të jashme të këtij resorti do mund të shijoni perëndimet e diellit më bukur se kurr. Ndërsa adrenalinën mund ta shijoni në zonën e pishinave, me rrëshqitset e ndryshme që do të gjeni atje, që i përkasin niveleve të ndryshme të vështirësisë, ose mund të shijoni detin e kuq për një sër aktivitetesh ujore të njohura tani më në të gjithë Egjiptin. Qendra e zhytjeve me stafin e profesionistëve ju vjen në ndihmë duke ju asistuar që në momentin e parë dhe derisa të zhvilloni të gjitha aktivitetet ujore që dëshironi, duke nisur nga paragliding, surf, xhiro me varg apo zhytje në det për të shijuar të gjithë magjinë koralore të detit të kuq. Coral Sea Charm Holiday Resort është vendi që do të rrëmbej pushimet tuaja çdo vit. Rikthehemi kështu në këto çaste pas materialit që ndoqëm për të rikujtuar detajet e ofertës. Ky çmim promocional dhe kjo ofertë mund të bëhet e juaja në rast se rezervoni nëpërmjet një telefonate në numrin afishuar në pjesën e poshtme të ekranit 069 710 1313 apo gjithashtu edhe duke kontaktuar me agjencinë tuaj të preferuar VAS Member. Kjo ishte oferta e ditës për sot, pikërisht për Coral Sea Holiday.